Beni, op. Hajde, no, bo, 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 bo. A, bo, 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 bo. A, bo, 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 bo. Ça do di? Do rrëshqasim pak aty, me Albën? Do rrëshqasim pak? Hajde. Hajde që do knaqemi. Hajde se do knaqemi. Sa muj ishe ti? Prit të t'jap pak cica. Kam që... Jo gjysh. Hajde pak cica, Alba. Hajde të shkojmë bashkë. Po dalin makina se ka të benjo ka një. Jo, po du Hajde të shkojmë bashkë. Kjo këtu. Hajde të shkojmë bashkë. Pak që besa po. I drejt. Hajde me Albën. Hajde do të mbush pak qumësht Alba? Jo. Po. Jo. Ma jep Albës. Jo. Hajde tash. Po çunimi. Po hajde do të puqi unë ty. Pas ke ngja babgjyshin. Hajde tash të Alba. Tani do të Jo. ma japësh. Me puthe dy herë. Dy herë tu, një herë tu. Po, dy herë të putha. Okej. Hajde, tani ma Edhe jep. një herë. Hajde edhe një Edhe herë. një Te herë. balli. O, në gush plum ti. Mere. Shife. A Lola bukur. A Lola bukur. Beba. Ti e beb. Shife që të gjeta Alba. është ma- është Makinën. kerri jam. Po. Ti të Alba, pse jam këtu këtë beba? Bugatin, Bugatin e ndrojmë, Ferrari, Ferrarin e ndrojmë, adios, adios ta bojmë. Ajde, fute të goja. Mm, Pritë t'i shoh buzët. Ua, qa ke për të bot ti kur ke për të rritë, moj, super artiste ti, o lu mami dhe babi që të ka. Uh, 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 sa e milë që je. A e peloni? Ti je ma një pu pu pu. Au, bebi vogël sa i mençëm qënka. Po ti edhe avokate duhet të jesh moj. Shi bebi vogël këtu, që ka bebi vogël? Bendi, Bendi, që ka bebi vogël këtu? Shife që ka? Bebi vogël? Mama. Hajde! Hajde të hajde. No, no, flajt. Benita, pse? Të dua që ka... Sa janë, sa janë një ja. Sa Hajde, Loni. Hajde, Loni. Alba, do ju lej pak vetëm, 5 minuta. Bëni të ulë. Uh, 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 shaj milë që je ti, moj. Ajde, ajde lëm pak me topat më rënda aty. Shife Labinoti si po pret. Dy stiqat. Jo. Okej, po ti je beb. Unë i kam 3 vjetë. Të duash të të kesh ka shumë kilometra larg. Filozofi si kam shefën. Do t'i përveshësh mend të mirë. Sa ashtu, sa ashtu se vje mas ti. ate. Ore babgjysh, E, more, duhet ta mësosh nipin ta respektoj vajzën. po sa ashtu more jon ka luajnë Femrat ata, duhet fëmijë respektohen. jon ata. Fëmijë more jon ata. Labinot, kape përdore Benin. Reni, bëni shok, more të gush. Jepja dhuratën. Hajde se mirë je. Teta Je Alba, gocë e fortë ti. Bugatti u lëndu. Puthja pak gjurin, Po mos ti u merr me shërohet. gjyshin tim, kjo u Puthja lëndu. pak ti shërohet. Çka e ka është i fëmijë me bo, more. Merre. O bab gjysh. Ti si e ka mu me bo vetë. Jepja dhuratën Benit. Shi sa goce mirë Beni. Merre. Do bëheni shok shoqe ju. Po. Po, merre. Merre, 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 okej. Pes më skoj. Beba. Atë keqe një gjaty. Qashtu, qashtu e mirë, s'pët një jetë zoni. Mashallah. Hajde të Alba. Hajde. Do bëjmë një xhiro bashkë. Hajde. Mashallah, mashallah. Hajde ta bëjmë një xhiro bashkë. Ku ke qejf ti të shkem? Do ulemi këtu? Teta Alba, në po flen. Le të bëj gjumë, nane. Që me shta fmi, sa ta pi, dohan. Jo, ti e ke ujtin. Ti e ke qumshtin. Shife elefanti. Hajde bëjmë gara, hajde bëjmë xhiro, ku shkon më shpejt. Ue, a do Bugatin? Shife Bugatin e kalon Benita. Hajde shkem te Bugatti. Shi Bugatti ku është? Hajde. Hajde te Bugatti. Hajde te ai Bugatti ti, te Ferrari shkem. Hajde te Ferrari. Hajde shkem te Ferrari neve. Apo ishte... Prit. Benita ka Bugatti, ne do shkem te Ferrari. Ku është Hygerta? Jo, jo, e labinot. Hajde. Hajde shkem neve te Ferrari, edhe të bëjmë gara kush është më shpejt. Më Ferrari s'ka ku të shkoje. Hajde bukuloshe. Pa lidhje këta, nisën të shëtisin nëpër shpi. O labinot. Ej, pa... Hajde. No, s'guxojmë. A do një çupa çups? E po duhet rrim këtu mbrënda për çupa çups. Hajde. Hajde çupa çups, a dojmë Beba, ada mund na lëshosh beba, një gotë? beba. Ju jeni beba. Hajde të bëjmë gara, ti edhe ajo tjetra, ku shkon më shpejt, Bugatti apo Ferrari? Hajde. Hajde të lymë një lojë. Hajde të lymë një lojë, opa. Opa. Rosat po laj. Po ti pse përzure gjyshi më? Rosat po laj. O, vdiqa. Qa ke me Albën të dëgjoj më mirë? A? Ja me Albën. A do rrish urt me Albën? Do rrish urt? Do rrish urt? Ajde, ja çupa çup si rri urt. Mama! No, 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 no. Ajde, bukuloshja vogël. Ke super talent për të bë këngëtare me gjithë atë zë që ke. Roshat po lahen brenda në liqe. Kape! Baba! Ky gjyshi kushtrim është një çun shumë i keq, se sillet shumë keq me shokët e shoqet. Paci kushtrim. E ruaj jo. Jo të na vrasi! Qa, O kush, gjyshi kush, kushtrim, kush bët nguec? të lutem. Kush bët nguec? Paci kushtrim. Foli aty. Ah. Ah, që ju paska... Ju paska hongër në leti! Dua mami. Bugatti, Bugatti. Një... Që se e kum pos kur u koni vogël mi gjatë. Paci kushtrim. Veç të kaltërt, ha. Kom, po s'guxon me dol ti. Ah, Po unë e di me ecë, paci kushtrim. ah. A do në shëtitëm? Eh. Qysha! Gjysha! Gjysha. Të keqen. Gjyshi, ton kohën, ka fol me teta Albën. Po, gjithë kohën. Gjithë kohën. E arë, ke harruar që e ke gjyshin Playboy ti? Gjyshi, Playboy, qa është ajo? Playboy. Ai dua me makina? Mere fare me neve. Gjithë kohën ka fol. Për, për kohrat e vjetra. Po kjo Benita. More. Nuk e di. O Ti e Benita, Shqipnis, a? Benita. E Shqipnis, a? U mërzita. As ka me koluar. Hajde. Po më fal. Mirë, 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 mirë. Bëj ma të lojën shumë. Qysh e ki emnin ti bocit? Labinat. Labinat e gëzosh. Është një filimit ai. Bëll. Unë Bëll jam një pilimit edhe dyshe dolqes. bëll e mira e shke e Shqipnis. Po, hajde pra. Babgjysh Kushtrim, ta shohim me Mos gocën bërtit tua ti është mu. talent për muzikë? Hajde. Ta shohim gocën a është talent për muzikë? O bukuloshja vogël. S'pas ka talent për muzikë, a? E s'di qa ju kuft, ha. Kjo talent për modele, shisha e bukuloshë si të shkëlqejsh sytë çka ty, mashallah, luma i Ti e Shqipnis ke as... Hajde këngëtarja jonë. Jo. Hajde të une. Hajde të une. Hajde njërë të ka përqafe, shëm ka marrë mali. Benita! Mi e pa Albës të dyja? Benita! O goqa bukul ti! O qupa qup si ti! A do ma japësh Albës njërën? Po shisha e milësh ajo, ti je më e madhe me sa ajo. Shisha e milësh, do bëni shoqe të dyja. Jo, pse e keqe? Ma thuaj Albës, pse e keqe? Çfarë të bëri? Bella. Bella. Po shi ajo do të shi do të ta jap arushin. Pse? Qa të bëri ajo? Qa të bëri Aurora? Pse e keqe? Qa të bëri Aurora? Shifa u Lola Shajmin. Ha? Jo, nuk t'i marrë Alba, hajde të Alba ti. Nuk ta marrë Alba. Ha? Hajde këtu të Alba, hajde këtu të Alba. Unë du të ha ty komplet do të ha. O do të ha unë ty komplet do të ha. Hajde të Alba ti, hajde. Hajde të Alba. Shife goqa shi të shef, sa bukul. Do bëni shoqe të dyja? Kush më puqën? Jo. Puqën! Çup. Shife ajo të pret të ta puqe buqen. Kush më puqën? Hajde. Dhe do bëni shoqe. Ta jam puqën. Kush më puqën? Opa. U, të marim. Ku janë gjyshërit i shoh? Hajde me Albën. Hajde se do na vinë gjyshërit i shohin nipra dhe mbesat. Nuk, që ta, grue ta, ti një mova, sot të më me ecë, hajde. Hajde shihni gjyshërit. U, Beni, Beni, çupa çupsi. Çupa çupsi. Çupa çupsi. Çupa çupsi. Hajde se brenda do na vi çupa çupsi edhe pak. Hajde. Hajde. Kusha ky fëmijë lazdrum? Akoma s'ja kemi gjetë gjyshën asaj. Erdhi gjyshja Benitës. U nuk i nënës. Dhe më shkoj te nipi une. Shpirti i lotës. O mashallah, mashallah. O lumbofta, o lumbofta. E, fëmijë budallacë. O mashallah. Dallicë. Kush po të mua? Ka fare jes, më zë ma keqe, ka lazdru moj nën. E lazdru me moj nën. Hajde, shpirti, mami. O shpirti, ja. O lumbofsha. O lum nëna. O mashallah, mashallah. Mi keq. Babgjysh. Ik. Ik. Babgjysh, jo kështu. Shisha goce, shisha talenti e është këngëtare. Shisha këngëtare është goce. Plaç. Shi edhe njëherë. Super këngëtarja e shqiptarisë. Loni, Loni, hajde te gjyshi. Hajde te gjyshi. Ej, fmi i keq. Lere nipin. Ku jeti? Po luj bashkë ata. Luj, për në grebe. Pa pret nipin. Loni, fort, Loni, si të kam mësu. Gjuje. Gjuje. Hajde. Mirë se erdhët. Nja. Nja, ba. Pikachu. Super. Prit. Ku e ki atë dreq? A? A të pije qumësht? Po. Oj, pa bukuroshi, jetisha i mili e ti, mole ti. Mësha na kishte marrë malli për ty. Pije qumështin, pije. Kemi një këngëtare neve këtu, e ke dëgju këngëtaren e re? O bukuroshi. Hajde. Gjyshja e Gertës. Ma, mos fal. Ej! Jeta! Gerta na ka knaq katër femrën e kulturume që është. I ka knaq edhe bebat e tjerë duke qesh. Po Gerta e kishte marrë malli për gjyshen. Gerta ka lujt aty. Hajde Gerta, shife na ka Arditi. Hajde shkem pak te Diti. Oj, Eli Arditi! Hajde te Diti. Prita zëvim zi Hajde te Arditi. Arditin. Ardi! Ardi! Ardi, mos dhe... Ardi! Tiki, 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 tiki. Aj, a me vje me koll një të maqine se, ej? Ah, A thua do bëhet këngëtar ky kur të rritet se s'pas ka zë. Arditi vogël. Arditi, o gush plumit ti. Hajde ta kapi opa Arditin. Po nëse kur kemi dhe një bebe tjetër këtu në kopës. A kemi dhe një bebe tjetër këtu në Ja kopës? bebi ati ku është bebia tjetër. Jo, jo, Aurora, Aurora. kemi një bebe çun. Bebe çun jo. Po, kemi labinotin. Pse se ka se nëna dhe i gjyshin? Ardit! Më, më ke bërë që kaka? U, Ardit, më ke bërë që O, lumi të gjyshes. Të keqa. Jo, Gerta, ty po të vjen era. Se ke harru pampersin. O, nuk kam Hajde, pampersin, Gerta, ti kujdestare ndryshojmë be- Alba, ku kam Shi, unë si ke bë pampersin, pis jam tutat. 3 Ti ke bë vjet. pis tutat. Jo, Hajde unë që ti jam ndrojmë 3 tutat. vjet. Aj mos ja tregojmë kamerave tutat që t'janë bë pis, aj ti ndrojmë Jo, tutat. nuk më janë bërë pis tutat. I kam shumë të pastra tutat dhe mua Po, më ka mësuar mami Ai që të ndrojmë jem e tutat. pastër. Hajde, hajde. Hajde të Arditi po mbështesim të vjen arushit. erë. Hajde të mbështesim të arushit. Ha? Çfarë? Të... Po, okej. Pa mera kujdestare Alba se kujdesem unë. Gerta, të lutem me Albën që mos humbasim çupa çupsat. Mbaj fëmijët brenda, mirë? U labinoti është i çmendur. Shyqyr që iku kjo kujdestare Alba. Shkoj me siguri. Asnjë përrallë nuk na tregoi. Shkoj me siguri te gjyshi. Asnjë këngë nuk na këndoi. Benita, prit Benita, o Benita, u rrëzove? U vrave Benita? U vrave? U vrave? Ajde, Benita, ajde. Ajde, Benita. E jotja kjo? Ajde, Benita, ajde. Mos u mërzit. Edhe, mund të rrish pak më urtë të lutem? Mundet? Okej, faleminderit. Ço, ke nevojë për ndihmë? Oh. Të ra prap kjo gjirafa, mo Benita! Au. U mërzita. Nuk kam me kë të luaj fare. Ajde ta luajmë. Se nuk kam ça bëj, nuk kam asnjë shok tjetër. O Benita, po kush të ka mësuar të ecësh si majmun? Hajde, fri. O, Labinot, po si kam unë. Edhe njëherë. Ti nuk përqendrohesh fare. Edhe njëherë. Të pëlqen kjo, se sa e bukur që Jo, është. është për goca. Si si e? Po për Jo. goca është, unë jam gocë. Jo. Edhe shife është me Hello Kitty. Jo. Është me Hello Kitty, ke dëgjuar ndonjëherë për Hello Kitty Po, ti? po nuk më Mua më pëlqen. tregon gjithmonë mami pralla me Hello Kitty. Jo, është, ajo është për vajza. Po për vajza është se vajzë jam unë Labinot, ça do ti të vesh pantallona të shkurtra si ty? Mm. I, sa pa edukatë. Nuk kam asnjë shok për të luajtur. Pa i keq është. Bugatti ti s'ki. Unë e kom Bugatti ti s'ki. Ti je beb, unë i kom 3 vjet. Unë e kom Bugatti ti s'ki. Mm, Unë e kom Bugatti ti s'ki. Mami, Labinoti na erdhi. Erdhi dhe Labinoti tjetër. Labinoti ka mësuar të ece. O, dhe Labinoti tjetër. Ajde, Labinot, A mund të rrëzo. merrem unë me Labinotin Po, tjetër? duhet vishem teta, rrini edhe pak vetëm, se duhet vishem. Labinoti, ajde, ajde Labinoti, prit se të ndihmoj unë. Po ajde se të mbaj unë kështu. Se mua më ka mësuar mami. Ja, një, një këmbë, bravo, edhe tani këmbë tjetër. O, Kujdes, o Labinot. Kujdes, o Labinot. Kuj- Ulu tani Labinoti, bravo. Bravo. Se bën si papagall. Se bën si papagall. Ik nuk të kam shok fare. Ik nuk të kam shok fare. Unë do merrem me Labinotin, se më pëlqen kështu si të luaj mamas. Po biberon nuk të kanë dhënë ty Labinot? O, po, po, nuk i kanë dhënë biberon. Po që të kanë? Po si t'i japim qumësht? Po të qaj. O, budalla, se nuk gjuhen bebet me top! Ja, merr një pikat. Ja, sa të vi kujdestare Alba, se do të të spiunoj dhe do t'ja tregoj të gjitha. Nuk më intereson fare. Labinoti, Labinoti, se nuk të kam dhënë kështu biberon ty. Se nuk të kam dhënë biberon. O Labinot, kështu, ti je një bebe që, që, që qan si, si, si qingj, ose si kec. kështu. Fli, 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 Labinot, fli, fli. Qyre beben e re që ka orë në qelve. Fli, Labinot. Se mos na bën ndonjë gjë, se mban erë të keqe pastaj. Ja sa të... O Labinoti tjetër, sa i keq që je, nuk të kam shok. Unë po du me shku në shpi, jo një kejt beba. Shko kërkoje gjyshilimin, Jo se një mbase ajo beba. mundi me Albën. Beba. Ti e zuri gjumin. Po pse ata që janë të rritur mund të lëvizin dhe ne që jemi të vegjël duhet të rrim këtu? Mm.